Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka marrë pjesë në një takim me banorët e fshatit Kuqen në Elbasan, ku i pranishëm ishte edhe kandidati demokrat për bashkinë e Elbasanit, Ardian Turku. Kreu i Partisë Demokratike u përqendrua në keqeverisjen e kësaj majorance, e cila si në nivel qendror, ashtu dhe në ato vendor, nuk u ka sjell asnjë të mirë qytetarëve. Po le të shohim pak aty ku kanë qeverisur bashkë me kryetarin e tyre, siç është rasti i Elbasanit. A kanë hapur vende pune këto 2 vite me paratë që kanë marrë nga shqiptarët? A e kanë luftuar papunësinë? A i kanë ulur taksat? A paguajnë elbasanlit më pak? A fitojnë më shumë? A jetojnë më mirë aty ku i kanë pasur të dyja pushtetet? Jo. A e dini pse jo? Sepse gjithë pushteti sovjetëve është provuar si formula shkatrimtare për një shoqëri. Në qoftë se balancohet, drejtpeshohet pushteti, gjërat kanë shansin të ecin më mirë.